Presidenti Amerikan Donald Trump ka deklaruar se administrata e tij do të ndërpresë një herë përgjithmonë imigracionin drejt Shteteve të Bashkuara nga të gjitha, siç e quajti ai, vendet e botës së tretë. Në një postim në platformën e tij Truth Social, Trump u shpreh se ky vendim synon të jap kohë sistemit amerikan të imigracionit të rikuperohet plotësisht nga politikat e viteve të fundit, të cilat sipas tij kanë gërryer fitimet ekonomike dhe kushtet e jetesës për qytetarët amerikan. Presidenti amerikan nuk dha detaje të plota mbi planin e ri, as e listën e vendeve që pritet të preken nga kufizimet, por retorikat e tij vjen nga një moment ku administrata ka njoftuar masa më të forta kontrolli ndaj imigracionit të lishëm. Pak orë para deklaratës së Trump, drejtori i shërbimit të imigracionit dhe shtetësisë, Joseph Edlow, bëri të ditur se agjencia ka marrë urdhër për një rishurtim të plotë të gjitha kartave të gjelbërta green card që u janë lëshuar shtetësve të huaj nga vendet që për administratën e SBA-s konsiderohen me shqetësim të lartë. Edlow se procesi do të jetë rigoroz i gjithëpërfshirës dhe synon të garantojë se populli amerikan nuk do të mbajë më barrën e politikave të pamendura të zhvendosjes që sipas tij kanë dobësuar sigurinë kombëtare. Ai u referua deklaratës presidenciale të muajit qershor ku ishin listuar 19 vende të konsideruara si problematik, përfshirje Afganistanin, Haitin, Iranin dhe Venezuelën. Sipas Edlow, vlerësimi i statusit të mbajtësve të green card nga këto rajone është një hap jetik për forcimin e kufive dhe rritjen e filtrimit të aplikantëve. Shpallja e masave të reja erdhi vetëm një ditë pasi dy pjesëtar të gardës kombëtare u qolluan pranë shtëpisë së bardhë, një incident që ka shtuar tensionin mbi sigurinë dhe ka nxitur thirrje të forta nga republikanët dhe politika më të ashpra ndaj imigracionit. Një sulm 20 vjeçar, Sarah Beckstorm, humbi jetën, ndërsa 24 vjeçari Andrew mbetet në gjendje të rëndë sipas autoriteteve.